Kam thirr të vini këtu në vendin e pronën e spitalit Tetovës për t'ju informu konkretisht çka ndodhën. Kjo parcela këtu që ishini, ku i keni dhvumë edhe kamerat, punohet për 97 metër katror, është privatizume në kohën e kalume prej ish kryetarit komunës edhe shefit kabinetit kryetarit komunës. I keni edhe linjat atje si është me e matun me geodezi. Problemi që ndronë se kënë privatizu edhe një pjesë të rezervareve të naftës këtu të spitalit, që janë mbi 50 vjetë në shfrytëzim të spitalit edhe është pronë e spitalit. Kjo praktikisht është pronë e Republikës Maqedonisë Veriut në shfrytëzim prej spitalit Tetovës, a unë jam përfaqësu si spitalit Tetovës. Problemi që ndronë se këto njerës që meren me mafien urbane, kanë tendenca të privatizojnë deri ke lumi pronën e spitalit, edhe t'i pengohet spitalit dalja në rrugën Blagoja Toska. Unë u thira që t'informojmë opinionin e gjanë, t'informojmë qytetarët me tendencën që ndodhën. A ju do merë në informacion për në urbanizm, kush e ka privatizu, si e ka privatizu, edhe prokuroria e organet tjera duhet të ndjekin të përcjellin mënyrën e privatizimit si ka ndodhë. Qëfar periude kohore ka ndodhë privatizimit? Pe ish kryetarit komunës. Do i merë në jetë të dhona, unë nuk duhet përdori emra. Para këti që është ish? Po, para këti që është, nuk është kryetari aktuali komunës, ish kryetari komunës, ju do merë në dhona në urbanizm, dëshini kush janë, nuk duhet të merë me emra. Unë nuk kam dalë për pronën që kanë privatizu ato. Unë kam dalë të informoj opinionin e gjanë se nuk du të lejohet privatizimi i kësaj pronë në Skëndej, ku i pengohet qasja spitalit në rrugën Blagoja Toska. Në që po që të vërë...